Sot vazhdon procesi gjyqësor ndaj ish-pjesëtarit të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës Pjetër Shala në Dhomat të Specializuara në Hagë. Deri tani në këtë proces gjyqësor të Shalës janë dëgjuar 7 dëshmitarë, ndërkaq kujtojmë se Zyra Prokurorit të Specializuar është kundërpërgjigjur në parashtesën e mbrojtjes së Pjetër Shalës, të cilët kanë kërkuar që të zvendësohet masa para burgimit me masë të arrestit shtëpiak. Pjetër Shala u arrestua me 16 mars 2021 nga autoritetet belge dhe u transferua në Hagë me 15 prill të atij vitit. Në bazë të një kërkese për bashkëpunim në zbatimin e fletë arrestit dhe urdhrit për transferim lëshuar nga dhomat e specializuara të Kosovës.